Arabia Saudite ka konfirmuar se sasitë të konsiderueshme të rezervave shtesë të gazit natyror janë zbuluar në fushën gjigande e Jafura të kompanisë shtetërore të naftës Aramco. Rezervat shtesë arrin në 420 miliard metër kub gaz dhe 2 miliard fuqi kondensat, sipas deklaratës zyrtare të Ministrisë së Energjisë. Burimet në fushën Jafura tani vlerësohen rreth 6.4 trilion metër kub gaz dhe 75 miliard fuqi kondensat, gjë që u konfirmua nga një kompani e madhe e pavarur konsulence e specializuar në fushën e miratimit të burimeve dhe rezervave të provuara. Fusha e gazit jo konvencionale Jafura ndodhet në juglindje të fushës së naftës Gawar në provincën lindore të mbretërisë. Burimet jo konvencionale u referohen atyre që kërkojnë metoda të avancuara të nxjerrjes. Riadi është angazhuar për zhvillimin e fushës dhe Saudi Aramco ka dhënë kontrata me vlerë 10 miliard dollar në vitin 2021 për sipërmarrjen. Në ato kohë shpenzimet kapitale në Jafura, fusha më e madhe e gazit e pashfrytzuar mbretërisë, pritet të arrijë në 68 miliard dollar gjatë 10 viteve të para të zhvillimit. Pellgu i Jafurës mban fushën më të madhe të gazit në lindjen e mesme. Ajo mbulon një sipërfaqe prej 17.000 km2. Prodhimi i gazit natyror në Jafura pritet të 10 fishohet. Kjo do ta bëjë Arabinë Saudite ekonominë më të madhe në botë arabe, një nga prodhuesit më të mëdhenj në botë të gazit natyror.